Kryeza e fundvitit nuk u ka ushtuar shumë shqiptarve, gjelideti të shitur me çmim më të lirë u shtrenjtua vetëm baklavaja. Portugezi Ruben Saraiva i arrestuar në Marok pak kohë më parë është ekstraduar në Shqipëri, i akuzohet për vrasjen e një biznesmeni në Shëngjin. Roza sjellin fluks në urgjencat pediatrike, çdo javë trajtohen mbi 11.000 raste, mjekët këshillojnë të bëhet kujdes me komplikacionet. Vision Plus sjell maratonën festive në festën e vitit të ri, informacion, argëtim dhe humor. Mbrëmja kulmon me muzikën më të mirë të këngëmoj. Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin e fundit informativ për vitin 2023 këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vision Plus. Tryeza e vitit të ri këtë vit duket se nuk u ka kushtuar shumë shqiptarve, simbolisaj gjeli deti të shitur me çmim më të lirë se një vit më parë. Rritjet lehtë ka pësuar vetëm baklavaja, ndërsa frutat janë lehtësisht të përballueshme. Në orët e fundit të këtij viti, kilogrami i gjelit të detit po kushton deri në 500 lekë më lirë se e njëjta periudhë një viti më parë. Në tregun e Baldushkut, fermerët po e shesin gjelin e detit deri në 1300 lekë për kilogram, nga 1800 lekë për kilogram që arriti fund vitin e shkuar. Sipas fermerëve, kjo ndodh sepse kërkesa nuk është e njëjtë me ato të dhjetorit të kaluar. S'ka trakse, zonja. Dy ditë kemi këtu, na hasi gjë, s'kemi bën. S'kemi shetë fare. Vjetë për çmime dhe 15, 18, vaj një gjelë 250 euro. Se mjetë, s'ka trek fare. S'ka trektar fare se të vinë blinë. S'ka fare. Ne i rrisim vetë, dalim skarca. Ne si i rrisim. Kërsa ata si ishim i binë direkt për stalle, ati vetë qytetari i merëm. Se japin më lirë ata. Ndryshe nga gjeli i detit, 1 kg baklava me arra këtë vit, po kushton afro 100 lek më shtrejnët. Mario Nela, nga një pasiqeri në Tiran, shpjegon se ky shtrejntim vjen për shkak të kostove të shtuara. Sigurisht që çmimi edhe është rritur, pak pasi edhe lënda e parë është rritur, edhe kjo ka sjell sigurisht që edhe në pjesa fundore që ja sjellim klientit, të rrisim çmimin në pjesën e kilogramit baklavas. Një kilogram baklava ka koston tek 7.000 deri 8.000 lek të vjetra. Ndërsa në dyqan klienti e merr tek 10.000 lek kilogram. Nëse bëhet fjalë për baklava me stika, konsumatorët do të duhet të paguajnë ndjeshëm më shumë. 27.000 lek është kilogrami baklavas me stika, arra na bën 12.000 lek. Po flas një çmim mesatar, pasi cilësia e mirë bën më shumë, cilësia e dobët bën më pak, ndërsa 1 kg pistake bën 30.000 lekë. Një cilësi e mirë. Normalisht edhe çmimi përfundimtar do jetë më i lartë i baklavas pistakës sa baklavaja me arrë. Veç gjeli të detit dhe baklavas në tryezat e shqiptarve nuk mungojnë as mishi i viçit apo i qingjit, çmimet e të cilave janë thuajse në të njëjtat nivele me ato të një viti më parë. E njëjta gjë vlen edhe për frutat me përjashtim të mollëve, të cilat këtë dhjetor shiten më shtrenjtë se një vit më parë për shkak të dëmtimit të prodhimit. Festa e fundvitit shoqëroi gjithmonë me aksidente të shtuara dhe lëndime nga përdorimi i fishekzjarëve, për pasojë urgjenca kombëtare ka shtuar grupet në terren të pajisura me të gjitha medikamentet e nevojshme. Urgjenca kombëtare është e para strukturë shëndetësore që kalon në gatishmëri të plot për t'ju përgjigjur çdo situate dhe problematike gjatë festave. Drejtuesi i këtij institucioni, Skënder Brataj, thekson se janë shtuar ekipet në terren dhe materialet e nevojshme për të dhënë ndihmën e parë. Sigurisht do të ketë një rritje të ekipeve me mjek dhe infermier dhe me mjete, edhe ekipet në dispozicion të specialistëve që nëse do të jetë e nevojshme, sigurisht do të janë të forcuara dhe do të përgjigjen më njëherë.
Po ashtu është forcuar shërbimi në sheshet e qyteteve, ku do të ketë prezent ekipe me autoambulanca, të cilat do të jenë në dispozicion vetëm të asaj zone përsa i përket festave, dhe sidomos ka dhe qytete që kanë organizuar koncerte gjatë gjithë koncertit në momentin e shkëmbimit të viteve, ku kemi shpërthimin e fishek zjarre dhe një grumbullim të madh njerëzish. Por festat shoqërohen edhe me përdorimin e fishek zjarreve dhe janë me 10 raste që i drejtohen urgjencës me lëndime të ndryshme. Nuk ka fishek zjarre të sigurta. Sado e padëmshme të jetë në një moment, sidomos tek fëmijët, ajo mund të shkaktojë në një mjet dëmtues. Rreziku është duart, fytyra, syt, veshët, të cilat mund të psojnë që nga verbimi deri tek djegjet ose ustionet e lëkurës, të cilat janë pasoja sigurisht të këtyre përdorimit të këtyre mjeteve piroteknike. Veç faktit të dëmtimeve të jashme, duhet kemi parasysh të dëmtimet që ne psojmë në përmjet respiracionit. Drejtori i urgjencës shprehet se numri i thirrjeve gjatë festave rritet gati 10% më shumë. Ndryshe nga vite më parë, kartolina sot janë thuajse të harruara plotësisht, urime tradicionale e kanë vëllon vend në shkëmbimit mesazheve përmes telefonit apo në rrjetet sociale. Dikur mesazhet e urimit për ndërimin e viteve dërgoheshin me anë të postës nëpërmjet kartolinave të vogla dy lekshe. Me anë të tyre përcilleshin urimet për miqtë dhe të afërmit. Duket se festa nuk ka kuptim të plot pa kartolina tradicionale. Këtë e dëshmon koleksionisti Shpëtim Sala, i cili në shtëpinë e tij mes shumë sendeve dhe gjërave me vlerë ka edhe kartolina që datojnë që prej vitit 1900. Kartolinat kanë një rëndësi të veçantë për shkak të se ato në vetvete përmbajnë disa vlera, duke filluar që nga pamja që cila mund të jetë tjetërsuar sot, nga pulla postale që është përdorur në atë kohë. Mendohet që nga 1876 nisen kartolinat e para nga Janina, nga Shkupi, nga Prishtina, nga Tirana e tjera me radhë. Po unë disponoj mbas viteve 1900. Me vitet, format e urimeve ndryshuan e po ashtu edhe modelet e tyre. Në koleksionin e Salës ndodhen kartolina të vjetra me simbolet e festave, e gjithashtu prodhime më të reja me peizazhe të qyteteve e motive të tjera. Megjithatë, emocioni i marrjes së kartolinave mbetet i njëjtë. Tematika e tyre është shumë e larmishme. Përveç kartolinave për motin e ri, për vitin e ri, pra, kemi për Krishtlindjet, kemi për Pashkët, kemi për bajramin, gjithçka ka qenë personalizuar. Kurse sot thamë që ekziston ai shablonizmi që unë shkruaj një tekst edhe e shpërndaj këtë gjithë miqtë e mi. Dikur në kohë festash, zyrat postare ishin plot me njerëz që i dërgonin më të afërmve urime nëpërmjet kartolinave. Sot, kjo traditë është harruar e i ka lënë vendin urimeve elektronike nëpërmjet rrjeteve sociale. Shtetasi portugez Ruben Saraiva i arrestuar në Marok pa kohë më parë është ekstraduar sot në Shqipëri. Ai duhet përballet me drejtësinë për vrasjen e biznesmenit lezhian Ardian Nikulaj. Autori dyshuar i vrasjes së biznesmenit nga Lezhë Ardian Nikulaj ka mbërritur këtë të diel në aeroportin e Rinasit pasi është ekstraduar nga Maroku. Në masa të rrepta sigurie, portugezi Ruben Saraiva ka mbërritur në Shqipëri ku do të përballet me akuzat e rënda në lidhje me ekzekutimin e Nikulajt, vrasje e kryer brenda lokalit të viktimës në zonën e Shëngjinit. Përfaqësues të policisë dhe Interpolit kanë qenë prej disa ditësh në Marok, ku kanë përmbyllur të gjitha procedurat ligjore për të bërë të mundur ekstradimin e Saraivës në vendin tonë. Vendimi për ekstradimin e vrasësit me pagesë u dha nga gjykata e Marokut disa ditë më parë. Në fakt mes Shqipërisë dhe Marokut nuk ka një marrëveshje ekstradimi, por për këtë gjë u dësh ndërhyrja e Interpolit dhe vetë ministri të Brendshëm Tauland Balla, i cili ka komunikuar me homologët në Marok. Madje para pak ditësh në Shqipëri ka mbërritur dhe celulari i portugezit, ku pritet që të ndihmoj hetuesit për të hedhur drejt mbi rolet dhe të gjej prova për vrasjen e 51 vjeçarit Nikulaj. Të arrestuar në Britaninë e Madhe janë pjesa tjetër e grupit kriminal Edmond Hagjia, i cili dyshohet se është porositësi i vrasjes, si dhe katër shtetas britanik. Për këtë person ende nuk ka një vendim ekstradimi në Shqipëri nga gjykata Britanisë e Madhe, edhe pse pala
shqiptare u ka dërguar prej kohësh kërkesën përkatëse. Viktima Ardian Nikula ishte i ulur në lokalin e tij në Shëngjin në momentin kur Sarajeva i është afruar dhe ka qelluar për vdekje me disa plumba. Grupi hetimor ka siguruar provat si dhe kamerat e sigurisë që tregojnë se pikërisht portugezi është ekzekutori, ndërsa katër britaniket kanë vëzhguar për disa ditë lëvizjet e shënjestrës. Kjo ngjarje u pasua me disa vrasje të tjera mes dy familjeve prej vitesh në Hasmëri të fisit Nikulaj dhe Lekstakaj. Në dhjetor të këtij viti u ekzekutua me breshëri plumbash Etjan Nikulaj, kushuriri i Ardianit, ndërkohë në muajin korrik në Balldrejt të Lezhë suvra Nikolin Lekstakaj. Virozat e Sinës kanë sjellë një rritje të numrit personave të prekur kryesisht tek fëmijët, mjekët thonë se ka edhe raste komplikacionesh të cilat duhen trajtuar nga specialistët. Në vend po qarkullojnë virozat të shumta dhe rastet kanë nisur të rriten, dhe më të shumta janë tek fëmijët. Mbi 80 vizita në ditë kryen pranë çdo qendre shëndetësore në kryeqytet, ndërsa në urgjencën e pediatrisë në QSOT fluksi është edhe më i lartë. Mjekët thonë se dominojnë rastet me shumë temperaturë, koll dhe dhimbje koke. Kemi fëmijë që na paraqiten në qendër me temperaturë kryesisht virusale, prekje të inflamacionit të rrugëve të sipërme dhe të poshtme respiratore. Kryesisht mosha që paraqiten më tepër janë 1 deri në 6 vjeç, por jo se ka përjashtim të moshave të tjera. Por si në rastet e virozave, ashtu edhe të gripit stinor, mjekët shprehen se nuk mungojnë komplikacionet që kërkojnë trajtim mjekësor të zgjatur në kohë. Temperatura menaxhohet brenda 3 deri në 5 ditëve në gjendjen e viruseve e virozave të stinës, por në këto raste ka edhe prekje të bronkiteve, të tonsiliteve dhe të otiteve. Përpiqemi të paraprim kalimit në një infekcion duke përdorur antiinflamator dhe këshillat e tjera që neve japim nënave. Ekspertët e shëndetit publik thonë se ende jemi larg një epidemie të gripit. Ne kemi diku të 10-11.000 infeksione respiratore në të gjithë vendin. Që të flasim për pandemi, ky numër duhet të rritet afërsisht edhe me 35 deri në 40% që themi që realisht jemi duke u afruar pandemisë. Pra jemi akoma shumë larg. Për të përballuar këtë sezon dimri, mjekët u bën thirrje qytetarëve të vaksinohen për të kaluar sa më lehtë pasojat që shkakton gripi. Familjet me ndime ekonomike dhe personat me aftësi të kufizuar e kanë nisur të marrin bonusin shtesë të vendosur nga qeveria. Procesi i shpërndarjes do të vijojë edhe gjatë muajit janar. Shpërndarja e bonusit shtesë për familjet e nevojë ka nisur e do të vazhdojë edhe për gjatë ditëve të para të muajit janar. Paketa e solidaritetit përfshin 36.000 familje përfituese të skemës së ndihmës ekonomike që kanë në përbërjen e tyre fëmijë dhe do të marrin një bonus prej 10.000 lekësh. Të njëjtën vlerë përfitojnë edhe 15.000 fëmijë me aftësi ndryshe, si dhe 400 të vegjël në kujdestari alternative. 50.000 lekë të cilat ofrohen për personat me aftësi të kufizuar dhe për familjet me ndihmë ekonomike, në ndërkohë që një fokus i veçantë bëhet te fëmijët, duke mbështetur fëmijët në familjet e ndihmës ekonomike dhe fëmijët me aftësi të kufizuar me një vlerë 10.000 lekë. Sipas ministres së Shëndetësisë, përveç mbështetjes financiare, do të marrin prioritet edhe programet sociale me qëllim integrimin dhe gjithëpërfshirjen. Përkraja dhe mbështetja për të formuar me arsim profesional, me punësim dhe me një përfshirje sa më të madhe në të gjithë jetën sociale kulturore të vendit. Përfituese të bonusit prej 5.000 lekësh do të jenë 28.000 familje dhe 58.000 individ me aftësi të kufizuara. Edhe pse ndodhet në arrest shtëpie dhe i ndalohet komunikimi, kryeministri Sali Berisha ka përcjell urimin për vitin e ri 2024 përmes një postimi në rrjetet sociale. Ndërsa ka cilësuar 2023-in, një prej viteve më të vështira, Berisha nënvizon: Shqipëria nuk është më e njëjta, vendi ynë është nxjerr nga rruga e demokracisë dhe është rikthyer udhës qore të dikurshme, diktaturës. Në retrospektiv, Shqipëria humbi shumë këtë vit. Sipas liderit historik të demokratëve, Shqipëria mori goditje të forta duke filluar nga humbja e votës së lirë e deri te mohimi të drejtave kushtetuese të opozitës. Prandaj u uroi çdo shqiptar të hyjë në 2024-ën krinari, buzëqeshur dhe me dy gishta të lartë. Ardhmja u takon atyre që guxojnë në mbyll urimin e tij Sali Berisha.
Përmes një video mesazhi, ministri i jashtëm Igli Hasani vuri në dukje arritjet e diplomacisë gjatë vitit që po lëm pas, sipas tij venyn spikati në debatin e nivelit të lartë për Ukrainën në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Në politikën e jashtme, Shqipëria e mbyll 2023-in me disa arritje. 31 dhjetori për mbyll mandatin 2-vjeçar në Këshillin e Sigurimit në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Përgjatë kësaj periudhe, Shqipëria u dhoqi disa diskutime në Këshillin e Sigurimit me vëmendjen e paqes dhe sigurisë ndërkombëtare. Ne bëm pjesën tonë duke marrë përsipër më shumë përgjegjësi, edhe nëse kjo do të thoshte të dilim përballë vendeve të mëdha dhe lojtarëve global. Një nga debatet më të rëndësishme të nivelit të lartë të drejtuar nga Shqipëria ishte për Ukrainën. Në plani për herë të parë në Këshillin e Sigurimit të presidentit Volodymyr Zelensky, kryeministri Edi Rama kërkoi një përpjekje më të madhe për të dënuar luftën dhe për të rritur trysninë ndaj Rusisë. Ne arritëm cilëmin një zë të fortë dhe të besueshëm në Këshillin e Sigurimit, duke rritur profilin e Shqipërisë në arenën ndërkombëtare, duke çimentuar partneritetet tona strategjike dhe duke forcuar pozicionin ton si një aktor i besueshëm dhe aktiv në rajon, e një aleate partneri i besueshëm për Bashkimin Evropian. Çuar e pare agendës grave për paqe dhe siguri, respektimi plot i ligjit ndërkombëtar, të drejtave të njeriut, ndryshimet klimatike apo siguria kibernetike ishin disa nga çështjet që patën vëmendjen e Shqipërisë përgjatë presidencës së saj në Këshillin e Sigurimit në OKB. Edhe këtë fund vit Vision Plus sjell më të mirën për shqiptarët. Maratona festive do të jetë mbushur me programe të shumta ku do të mbizotrojë argëtimi, humori e sigurisht muzika më e bukur e spektaklit këngëmoj. Ndërsa ju uroj shikim të këndshëm të kronikës në vijim dhe programit të Vision Plus, edhe njëherë në emër të departamentit të informacionit ju uroj gëzuar 2024-ën. Bashndajmë këtu. Mirupafshim. Magjia e festave të fund vitit mbyllet më së miri në larmishmërinë e programacionit të Vision Plus. Pas një dite të mbushur me informacion, personazhe dhe risi në panelet e emisionit 7x5, Next dhe Visioni i pasdites, mbrëmja vijon me Goni dhe Jeffrey në studion e Fake Off. Pas edicionit të fundit të lajmeve qendrore për këtë vit, do të hapet edhe mbrëmja festive. Goni dhe Jeffrey në studion e Fake Off ofrojnë një retrospektiv satirike si dhe vox popet e sonit në teren. Në përmjet një kartoline urimi, Goni dhe Jeffrey në këtë dritare të 31-shit ofrojnë gjithë entusiasmin, por më sakt. Qoftë vit i bardh, i bukur dhe zemrat plot për të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen. Dhe sigurisht, mbrëmje do t'u gjetë të ulur në tryezat e shtëpive tuaja në shoqërinë e këngëmoj. Në orën 21, artistët më në zë të momenti do ju presin për t'ju shoqëruar deri në ndërrimin e viteve. Grupi, do me thënë, Blendi, Pandi dhe drejtori artistik Adi Ila, këto janë miqët e mi më të dashur që kemi bashkëpunuar gjithmonë. E kam pritur me padurim që t'jem në këngëmoj. Të bëhe i viti 4 që mblidhemi së bashku për të festuar vitin e ri bashkë me të gjithë shikuesit e Vision Plus edhe të këngëmoj. Jam e sigur që do jetë një atmosferë shumë e bukur, njerëzit do të kënaqen, ne do t'ju dhurojmë muzikë pafund që ju ta shijoni nga shtëpitë tuaja. Fakti që kanë ardhur dhe artistë që nuk jetojnë në Shqipëri, që jetojnë në diasporë dhe që do bëhemi bashkë në këtë natë që është nata e mbylljes, domethënë ku njeriu përmbyll planet, shikon planet e reja. Domethënë besoj që do jetë një natë e bukur. Duete që nuk përsëriten dhe prezenca e kaq shumë artistëve që këndojnë live me bandën e Altin Llakajt e bëjnë këtë natë më të veçantën. Kjo është ndajse më e madhe, do jemi të gjithë bashkë dhe është e sigurt që një natë e zjarrit do jetë një natë shumë e bukur dhe me surpriza. Unë do të vi me një kolazh të përmetit, kështu që me këtë rast përshëndes gjithë përmetarët, po dhe gjithë shqiptarët, kudo që janë gëzuar edhe qoftë një vit i mbarë për të gjithë. Mëngjesi festiv do të vijojë në ditën e parë të vitit. Duke nisur në 1 janar, ora 7 deri në 10 të mëngjesit, është rezervuar për animacionet e dubluara në Shqip, premier në Vision Plus. 1 janar i hap sërish dyert me një prej emisioneve më të dashura për ju. Living Room ju pret në studio në orën 10 me një episod special me panelesh e rubrikash frymëzuar nga festa.
në living room do të keni mundësinë të shihni një emision më të shtrirë në kohë se zakonisht. Bilancet të 2023-shit, çfarë pritet të ndodhë në 2024-n dhe do të kemi personalitete të cilët nuk do të mungojnë as në këtë takim të veçantë. Surprise! Ndërsa prangëmbrëmja sjell në çdo shtëpi familjen më të famshme në Shqipëri. Me një audiencë të konsiderueshme, sitcomi Familja Kuqezi vjen me një episod special në ditën e parë të vitit. Pikërisht atmosfera kjo është, nuk është çështja e një feste, por është festa gjithmonë në familjet shqiptare, ashtu sikundër edhe në familjen Kuqezi është ku ne mbledhemi që të gjithë bashk. Si për çdo vit të ri që familjet tradicionale shqiptare presin miq për ta kaluar sa më me sa më shumë njerëz dhe ne na kanë ardhur prindrit në serial, kështu që është familja dhe tryeza plot. Zuar. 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 Zuar 2024. Si tradicionalisht, nata e pare viti do të festohet me Alpazar. Trupa e spektaklit të humorit prej 12 vitesh ka përgatitur një mbrëmje plot surprisa për të mbajtur shikuesit të lidhur me personazhet e tyre më të dashur. Nuk do shfishesh? Data 2 janar do të sjellë në prag mbrëmje premierën e recitalit më të fundit të Bajtim Strugës, Tirana Napoleon. Just the two of us, we can make it if we try. Albano Show ju pret më datë 2 janar. Mes kolegosh, si që është profesori Rezart Prifti dhe teorit konspirative të Alfred Çakos, Albano do t'a bëjë këtë mbrëmje edhe më interesante. 3 janari vion me maratonën festive. Në orën 21, Armiku i Popullit sjell një episod special me shumë karaktere e klipe për t'i komentuar në mënyrën e tyre. I marr me një fenomen që ka plas në Shqipëri kryesisht me atë pjesën e personazhit të vitit apo njeriu të vitit apo njeriu popullit apo budallëqe të tilla. Edhe sikur të zgjidhësh një njerëz të vitit në Shqipëri s'ka më njerëz të vitit për të përsi quhet për në sajt kontributit social, edhe ne në Armiku i Popullit kemi ndar disa çmime shumë interesante. Por janari vjen edhe me të tjera risi. Kuo Vatis, hapësira e aktualitetit politik nga Pranvera Borakaj, tashmë do të transmetohet çdo të hëndhe të mërkur, ku gjatë kësaj të fundit do të ndiqni një përballje me personazhet më me vlerë të spikatur, historik, kulturor apo shoqëror. Mbrëmja e parë hapet me publicistin dhe shkrimtarin Fatos Kongoli. Të gjithë larmishmërinë e programeve mund ta shihni nga kudo dhe në çdo kohë përmes streaming në faqen e webit visionplus.tv, si dhe përmes aplikacionit të televizionit Vision Plus në çdo smartphone.